Gata e posaçme zbuti masën e sigurisë për biznesmenin nga Zmendaxhia, i dyshuar nga SPAK si i përfshirë në skemën abuzimit me fondet e sa SPAK nga arrest shtëpie që ishte caktuar për të në mungesë. Gjykata e la biznesmenin në detyrim paraqitje. Haxhia akuzohet nga SPAK për mashtrim dhe korrupsion aktiv, ndërsa pas daljes nga gjykata, ai nuk pranoi të flasë mbi marrëdhënien e tij me ish drejtorin e agjencisë shtetërore për koordinimin e ndihmës së donatorëve të huaj, Ilir Beqa, i arrestuar për këtë çështje.